Ka qenë dhe një farë shqetësimi i cili më pas u artikulua edhe nga ministrat e tjerë. Ndiqeni. Kjo që turma normale krehet në qindra mijëra njerëz që po vlojnë në Shqipëri, do të mëtoj turizmin çuna goca. Kanë filluar disa shenja shqetësuese të regjistrimeve në Sarandë, disa shenja shqetësuese, pak. Por para se të bëhet trend, që të fillojnë ata që kanë prenotuar për të ardhur. Pra përcësia ato para që do të shkojnë tek bizneset e vogla, që do shkojnë tek familjet që mezi e presin këtë sezon, atëherë do të humbasim shumë turist këtë vit. Është duke u rrezikuar turizmi, ëh? Po është vërtet lajm i keq. Po mirë, po jep dorëheqjen atëherë, çfarë pret? Jep dorëheqje dhe në momentin që ti jep dorëheqjen, të gjitha këto turmat prej qindra mijëra vetash nuk dalin më në rrugë. Edhe rrjetet sociale nuk do të mbushen më me video, foto të tubimeve, marshimeve të protestave, qytetarëve që protestojnë. Por do të mbushen natyrisht me foto njerëzish të kënaqur që shijojnë brigjet e detit dhe freskinë e maleve që ne kemi me shumicë. Dhe aty turistët nuk do të kancelojnë më. Por madje do shtojnë rezervimet. Kështu që jepet dorëheqjen, çfarë pret akoma? Nuk besoj se ke vendosur të sakrifikosh sezonin turistik dhe jetesën e mira familjeve të thjeshta thjesht për hir të karrikës tënde, apo jo? Se ti ke thënë që do ta bësh të punë për sa kohë do të jetë në shërbim të Shqipërisë. Kur ta shohësh që ti kthehesh në dëm për Shqipërinë, ti do të japësh dorëheqjen. Kështu ke thënë tekstualisht. Atëherë, zotri, jepet dorëheqjen. Ik nga posti kryeministrit, se të qenurit tënd ende në post, rrezikon që mira familje shqiptare të pësojnë një dëm të jashtëzakonshëm nga dëmtimi i turizmit. Jepet dorëheqjen ose prano që ti për karrigen e kryeministrit je i gatshëm të djegësh të ardhurat e bukës së mira familjeve shqiptare. Një nga të dyja. Si do t'ja bësh? Na e thuaj. Jep dorëheqjen ose dil dhe pranoj që unë nuk e lëshoj postin e kryeministrit, sigur të bëhet nami, jo sezoni turistik, po të digjet gjithë turizmi. Se para kësaj jemi, vete pranoj me gojën tënde.